3 javë ka që kemi përmend që era i Strepit do t'jetë në emisionin Një kafe me Lavin. Ja, e kemi erën. Era mi se erdhe, kemi knaqësinë që t'kemi në studion emisionin Një kafe me Lavin. E di që ma mërmendja një intervjist bukur kena me pas, ashtë ma shumë kërë përfundon një natë bukur. Si ka leo vepronë? Mas mirë në botë këm ka leo pronë, prej se kësha ndo asë një moment prej koncerteve që amrojmi pas qëto dyat, veç kjo e fundit o kondi qka tepër e veçanë për mu. Okej, kur jemi të kjo, era e ka postu edhe në Instagramin e saj, pikrisht që është Një kafe me Lavin, ju e dini që mundeni gjithë shka me bë pyetje edhe ne mu përgjigj, në anën tjetër e kemi edhe Visarin, ku do të mundohet që pyetjet e Instagramit ti parashtoj kohë pas kohë, por këto momente unë kisha dash mos me zgjat më tepër, mund dal tek ajo atmosfera e mbrëmshme, ku kryesisht jemi munduar që shpejt e shpejt montohet gjithçka për shkak se ka zgjat nata deri në orën 4 të mëngjesit, edhe sot vihet materiali, të vihet të montohet gjithçka që ta kemi ekskluzive edhe për herën e parë, domethënë pikërisht performancën e parë në Kosovën e saj të dashur Era i Strepit. Kështu që e ndjekim materialin, e shohim bashkë dhe pastaj kthehemi edhe flasim. Sot është nota e Era i Strepit në Kosovë, nota e parë që kemi performuar në koncertin Ferizaj, edhe na po dojna me ditë pi Erës, se çush është tundi Era sonte, a ka emocione? Po, kam shumë emocione. Kësaj here kam pak se erave të kalume. Veç po kam emocione të mira e pozitive, shumë. Tepër pozitiv. Unë e di që Era zakonisht gjithmonë e din çka zgjedh për me vesh, edhe po du me ditë kush ka zgjedh sot për me vesh ty, se çush ki më duk sot në këtë performancë. E kom zgjedh vetë pak a shumë, po fustani është i Valdrin Sahiti që ma ka punu ma herët. Menova që sot është zgjedhja adekuate për Ferizaj. Era, cilën fjallë kemi ja thonë publikut momentin e parë kur hyp në skenë, kallëzon atash edhe me bot njëjtën edhe atje. Garant fjalla e parë ka më konë bërtim, është se ka më mra e kresa njeri ka më konë, që ashtu për shatë vizionin tëmë, edhe ma ne garant pësëp. Ferizaj. E tjerë që apo di, qka do që më vjenë, sot që e planifikoj. Ja është Ferizaj. Ja është Ferizaj. Mirë, edhe diçka, për fund, mos të zgatën shumë, të lajmë vend koncert, të lajmë pi. A keme kallë sot ne jenë atje? Shumë a pak. Kitë më ndohë që ka më djegë ne jenë sote.
për du, një si ti. Unë thosha dhe kejt. Që shtu dëkni me? Një flashback ma kujtoj pak notën e djeshtë që u konë, amazing u konë, jom një tepër mirë. Unë e di që në fakt një farë mënyrë ti në Shqipëri u mirëprite një atmosferë ke e mrekullueshme dhe atje, po Kosova është Kosovë diqysh, është një emocion ndryshe, se këndon këtu. Po, si në shpe. është shumë e bukur është kur në fakt një farë mënyrë e ke kriju një identitet, një imazh tëndin. Edhe gjithmonë është intervista nështë e parë Këqeni Kafe me Labin pas sa e save, ku edhe vetë ki thonë, unë faktikisht nuk kam nevoj për ndërshta për intervista, për sende, ka kohë, kështu që përdu me shprejat artin tem. E ki shprejnë në përmjet kangës edhe videoklipeve që i ki punu, edhe erdhë koha edhe intervistave. Po, gjithmonë e kom pas një frikë me thonë që s'kom do ashtë njerës me më paragjiku për mes asaj se qëfar personi jo mune qka di me thonë, qka s'di me thonë, po qka kom me ofru, qëfar arti bëj, qëfar muzike bëj, kom do ashtë me kalju provimin me qatë sen, se qajo është qa unë e di me bo mas mire. Edhe tash që jom siguru që njerësve pju pëlqen qajo, normal që po nina shumë mirë dhe ta shmoj më në intervista dhe mu shprej ma lërë shumë. Është e bukur kur në anën tjetër jeni mbramje, apo edhe pa qenë që mbramje, ti vetë ki mujtë mi shiku ndështë edhe videot që u publikojshin ko pas kohë në YouTube, apo në përjetet sociale, ku njerëz e këndojnë kangën tonde, e kërcejnë kangën tonde edhe duar të rëkasin me kangën tonde. Qajo më ka bo mu një tepër mirë që une ku me ditë ku jom kona ato momente në shta në shpet të nejt, edhe njerës kanë knu me kangë të mija, kanë këty, janë një mirë me muzikën tam, pa konën e prezent heq, është tepër mirë, qaj sen, shumë ndjenje mirë. është ndjenje bukur dhe ndjenje e veçantë. Në anën tjetër era është shumë interesant për shkak që u bo e dashur, dhe me tonë, pikrish për publikun, u bo e dashur edhe për një shumic njerëzve, nuk me thonë që u bo e dashur vetëm për teenagerat edhe për trit, unë faktikisht edhe një mosh tjetër e pëlqejnë erën edhe dojnë erën për stilin e saj edhe për këndimin e saj edhe për performancën e saj që e banë. Unë e di që shumë gjanat bukurat presin, po vjenë sezona e verës ku faktikisht veç era filloj starti saj, ku do t'jesh thuja tepër angazhume, por sa është era e përgaditme, duke marrë parasysh se është këgja punë me stres, dikush thot u knaqen çdo natë, po është punë e ngarkueshme, ku çdo natë do t'jesh prej një vendi një vend tjetër, gjatë gjithë kohës në vetur, bëhu gati, shko pushon një hotel, apo një hotel tjetër, një dhomë shpejt e shpejt, ose deri në shtëpi, kështu që je bërë gati për gjithçka për sezon? Po, zakonisht unë kur kom e bo diçka të panjoftun për mu që nuk e di çka më pret, munona me marrë sa ma pozitivisht që me kalju sa ma mirë. Do me thonë nuk e di qëfar lodhje më pret, nuk e kom idin, qëfar stresi e këto, po besoj që kom e marrë me shumë pozitivitet dhe ka me më pëlqy shumë, shkak se e du punën që e bëj edhe ma mërmenja që kom e kalju shumë mirë, edhe po ka me pas shumë dojta. Ka me pas për shambull ditë ku 2 herë në ditë kom e knu për një natë 2 koncerte, ama me nëzis po pres, dështë një të vesh. Është e bukur kjo, arim për një vend tjetër, 2 atmosfera ndryshme. Shumë, diçka tu ngut, në stop. Ne jemi mësu me përbalu stresin, se na mësu me pas chill, se me mu me pas chill atëre, veqe. Valla, one jam shumë chill, tepër. Kështu që... Tash këme përbalu stresi, pra. Me chill. Me chill bashkë. Okej, në anën tjetër, ne kemi Visarin. Visari ku zakonisht është pjesë e Instagramit dhe të shofim se sa pëlqime janë bërë deri me tani, sa kemi numrin e pyetjeve, që që kemi? Okej, la për momentin janë orë gati 2500 like, kështu të për erën. Okej, te era është te era i Strefi, një kafe me labin. Te Instagrami Strefi.
Okej. Në era i strefit. Edhe kanë ardhur pyetjet shumëta edhe unë nështë të ndroj pak konceptin sa këtë fol, po kam bo pyetjet shumëta dhe interesante, po pyesin sa vjet i ka era s'dia ka tregu në intervista tjera, po dojnë me ditë. Në fakt, ti e dim ku e gjetë e bashkë pyetjen, kustom gjithmonë kur mos e bëni këtë pyetje. A vetët një femën sa vjet i ka? Ama s'ka lidhje, se jom hala e re, kështu që mirë është. 20 i kom 94 shumë. Edhe kom i buni se njën duket shumë. Se kom pa që kanë gabu në Wikipedia, kanë shkru 95, po 94 shumë. 94 është era. Përmirësojeni, me njëra. Me njëra, do më thënë, edhe unë, sa e postova, sa një parë që bata, a i pranon dhuratat dhe atë pëlqenë dhuratat? Jo, së më pëlqenë, qështë së më pëlqenë. Ku në thuj si pëlqenë dhuratat? Amo, më pëlqenë dhe i pranoj, bla, Mirë, po pysin, për diçka që era se ka bo dhe tash, po pysin ako me pas era bashkëpunime. Unë bashkëpunime? Dërhy ljapë. A me të regua, apo mos me të regu? A me të Po, regua, ka me apo pas qelim, a? bashkëpunime, normal. është pjesë e muzikës edhe kjo shumë e bukur, kur bohen bashkë dy artista edhe ka një kemistrin mes tyne. Kështu që po, ka me pas. Prit vish pak, qatë jem ropa, gudzoj me folja jo? Zgudzoj me folja? S'po do t'jo, okej. Unë e di që ka me ko një bashkëpunim 20, edhe ka me qenë një bashkëpunim shumë i mirë, edhe ka me qenë një rëndër kongët që ka me qenë në top list. Në top list. Visar, që ka tjetër? Ka edhe një pyetje shumë interesante që më bune kënërë se jenë edhe fansat e dim që në ashtin edhe pyetje me kesh edhe është një pyetje me qka i donë era flëk. Me qka i donë era flëk? Me sot bukës, me qka kom i lonë. Këtheja thujte me qka i lonë. Me shambën, se qka. Jo këtë pytjet interesante që karriere din mu bo. A jetë e era? Po, te era, shambull një pytje tjetër fani me sa luge bin kafën. Me sa luge. Me asnjë, valla, sot e kom pi me asnjë, dhe zakonisht e pi me asnjë. Qëfar parfumi përdor era, kam pyt, e lojë? I fundit është Versace dhurat. Dhurat, kjo e bashkëpunimi. Teknikave me labin, kisha dash mundari era teknikave me labin ku faktikisht përshëndetje për se cilit vende, se cilit qytetet, për se cilit ku ka shqiptar, më do këtë, s'po i lexoj këto përshëndetje për këti qyteti, përshëndetje për këti, po dalë atët qka me ndonë era për këtë këngëtar, për këtë këngëtar, për këtë këngëtar, për këtë këngëtar. Unë e di se shumicën e këngëtarve, shumicën e këngëtareve faktikisht i ki kolegë shumë të mirë, me krejt unë e di që i ki raportet e mira. Po, është e vërtet që me krejt i kam raportet e mira, për shkak se më pëlqenjë krejt. Është interesant se qysh e shoh prej perspektivës tam që çdo këngëtar është i veçantë në mënyrën e vet. Edhe më pëlqen se cili në atë mënyrën e vetë. Edhe janë të veçantë krejt, janë unik krejt, kështu që s'besoj që ka një që së më pëlqen. Okej. Në anën tjetër pyesin era, a i pëlqen puna që po e bën kohën e fundit? Erës. Puna jame? Po, pikrisht kjo dhe më thonë, muzika, apo i pëlqen erës puna e saj që po e bën? Po. Po më pëlqen përkushtimi jam. Këtë vetë jam me përkushtume se asnjëherë më parë. Edhe po më pëlqen vetja që po përkushtona ndaj një sanit që du mas shumëte. A pajtosh me atë mendimin që edhe e thonë që era faktikisht dull, po edhe në anën tjetër shumë shpejt dhe për tëj, po edhe në anën tjetër dikon e është zaj. One nuk e shoh botën që ashtu, nuk e shoh këtë industrit muzikës i konkurencë. është diqysh për krejt ka fën, për krejt ka fënsa, për krejt ka dashni, për krejt ka muzikë, për krejt ka pare, për krejt ka gjithë qka. Kështu që
s'kemi nevoj me konkuru, pse? Kjo po m'pëlqen, bravo, halal t'koft. Përgjigje, më ti matë mirë s'kom nifi dikujna. Se cili e ka bukën e vetë që të një farë mënyrë, se cili e ka bukën e vetë edhe nuk mundet kur kush bukën me ja marrë dikujna. Edhe se cili e ka rrugën e vetë, se cili janë të veçantë. Pra, po ndalën ati kjo e jemja, po edhe se... S'kom qa me bo, pe bëj, publikisht të pëtam. Vete, a e knaqën me bashkëpunimin edhe punën që po e bën menaxheri Fatun Shoshi? Po, jam jashtëzakonisht e knaqën që punoj me Fatunin për shkak se është tepër inteligjent edhe ka eksperiencë shumë suksesshme muna me thonë, edhe po e vërteton në çdo hap tamen. Është një ndihmë tepër e madhe që po më ofrohet, edhe kjo është dhuratë. Bukur. M'la përshtypja, a kishe bo bashkëpunim, a kishe bo duet me një djalë që ndoshta nuk ish me qenë hiq i famshëm, po që ka talent? Po. Për mu e para është talente edhe më një tjerat. Plus minus. Visar? Unë jem nati këto pyetjet ma interesante se s'di pse më kanë met ato. Kanë met ato pyetjet, që hajtë numërin e komës që pova, që si pyetjet të kanë met. Për shembull po pyesin për votën që kanë hunë, a i pengon natën kur flan? E pse natën? Pse natën? Kur flan. Jo, së më pengon, mundet me pengu veç në mëngjes, në shtaka pak, po jo natën. Edhe po pyesin, a kanë era ndaj talent tjetër të fshehun që nuk i ka zbulu të publiku, kështu ndaj talent dytë? I kam shumë talente, për shembull snowboardin, tjetër. Në përdekt artit e gjej vetën të secila, dhe të piktura, dhe të fotografia, dhe të vallëzime. Kështu që definitivisht ka arti jam shumë. Po në anën tjetër e studioj psikologjin edhe gjysën e zemrës e kam të psikologjia. Nëse se kini ditë që kjo është e mshef në shtap. Okej, kur jemi të psikologjia, në thonë një farë mënyre era qenë ka e përgatit në, dhe më thonë, për sezonën, qenë ka e përgatit në për koncertet, për kësaj, për shkak se një farmyre ne duhemi me qenë psikologët vetë vetës. Kurse edhe ashtë ma tepër, kjo është një ndihmë shumë e madhe kur e studion psikologjin, edhe në fakt je shumë e përgatitme për punën që të pretë. Kur jemi tek psikologjia, ka ndodhë dhe njerë dikon me këshilu edhe me thonë ndalu që kjo duhet, apo ka lyp dikush këshill për i teje? Gjithmonë gjatë rrugtimit tem jetësor kom has në për njerë që kam pas nevoj për këshillat e mia, edhe jam mundu me ndimu edhe kom pa që kom pas sukses, që ajo më ka shty ma ka jap një besim në veti që jam për këtë punë edhe muna me po këtë punë, edhe gjithë shka ka fillu atë. Nëse e marim tash në anën tjetër, dhe me tonë, psikologjia është gjë më e bukur që ta studiosh edhe faktikisht t'i ndihmosh dikuj. Po, muzika edhe psikologjia, dhe me tonë, ka një dallim, po në anën tjetër kur të shohin realizimin e spotit, po, kur të shohin realizimin e spotit, era pak ma crazy në spot, edhe thot, ku don qysh era mu me mjep këshilla psikologjisë, kur era i ka spotit. Ako nuk duhet me gjyku librin prej kopertinës. Bravo. Nuk bën me gjyku librin prej kopertinës, po ju mrenda edhe me shkretu. Një gjatë shumë e bukur. Visar? A mendon që i ki foncat ma kreativ se ketë këngëtar tjerë, me postimet që i bërë për tjerë? Menoj që i kom fansat shumë kreativ, nuk e di se komat me fansat e këngëtarëve tjerë, ama shumë janë kreative, kom vrejtë, dhe mbojnë muni shumë krenar që janë qaq kreativ, përdorin shumë ngjyra, veni jonë ka nevoj për ngjyra, për kreativitet, për art, për sanet bukra, kështu që ata
kur i shoh që i bojnë to sene, mu bojnë mu një krenar, nështë edhe ma shumë se sa me ma thonë fjallën ma të mirë në botë, ose dashnin ma të madhe në botë. Mu që ajo më bën t'lumë tonë, kreativiteti tyne dhe puna e tyne. Po pysin edhe cila është ajo fobia që mas shumë të era friksohet për saj? Gjithmonë munona mi eliminu fobijat e mija për shkak se janë dëmshme, gjithkush duhet mi myt frikat, kështu që kom pas fobi prej detit, prej insekteve, prej këndimit publik, po krejt i kom myt deri qëtar se dia kom mo në një. O shumë interesant se edhe të kone këtu, të Instagrami jem personal, edhe më tojnë, o lexoj lap se na plase. Po s'munën kemi të probleme. O lexoj lap pyetje se na plase. Ku me imi lexoj gjithë këto pyetje, cilat janë që është borë mujtë, do duke nane tjetër. 500 janë për momentin veç të era. 500 janë të era, 170 janë të une, të një kafe me labin janë 469, kështu që pyetjet pa fund 470. Më la përshtypje edhe tek jemi këtu, tha, o erë, qësh duhet me konë princi i erës? Princi i erës... Kort se pas na menu, as nuk po m'del për para me thonë drejt, se di, s'po moj me para menu, nështë kur të m'del që atëherë, tregoj. Tregon, era tregon. Interesant këto pyetje që i bëjnë me sanet tona tradicionale, a din me qitë pite? Jo. Ta kona piten? Po, më në që sho. E qëky. A kishe këndu në Eurovision me përpatsu Kosovën? Pyese. Po, me gjithë qef. Okej. Unë nuk po du mo asgjë tjetër këtu me hy tek Instagrami edhe me bo pytje për t'Instagramit visar, nëse ki edhe një 2 pytje mundësh edhe 2, veç heq ma tepër. Okej, qatë pëlqen mas shumë të të vetja edhe qatë bën nërvëz mas shumë të të vetja pytja që e kam bo disa persona këtu në Instagram. Qka të pëlqen mas shumë të të vetja dhe qka? Leksikoni kjo ke. Okej, është seni i njejtë, që edhe më pëlqen edhe së më pëlqen, është vetëbesimi, e kom pak label, ka njerë kom tepër shumë vetëbesim edhe ka njerë jo, po non-stop jam në proces të ndërtimit vetës edhe besoj që kom e riparu këtë sen të vetja edhe si njerë s'kejt e kemi këtë të metë paka shumë, e kom vrejt. Po që kjo është, kur një është keq, jam e rinat i vetës, kur një është mirë e donë shumë vetën. Kështu që duhet me bo sene që të bojnë unë i mirë, për më konë gjithmonë i fort edhe me shumë vetë besim. Edhe një pyetje për fund, po thonë që era ka thonë i ndryshon ngjyrat e flokëve qysh njihet edhe në brenda, edhe po thotë a kemi provuar edhe ke ngjyra tjera ajo? Nëse nina në herë si ylber, kom i bo flok ylber. Gjithë sysh. Po. E forë ke kja nëse një në herë si ylber. E bukur. Era unë e di, në pak një farë mënyre, po më interesën edhe ndoshta edhe shikuesit janë kureshtar me ditë. E mban mend kur për herën e parë ke hyrë në studio? Me këndu, me testu faktikisht vetëm? Si ma e shumë men senet, po më do këtë që po më kujtohet, po si jam shumë e sigur të akon hera e parë. Po më kujtohet. E njësë Presheva në studio të ajo në kone herën e parë, Nora akon të incizu një sen, ma ne kom hi edhone me provu pak me testu vetën. Edhe ma ka jep një ndjenë vetë knajtësis shumë e një se më ka komplimentu edhe kejtë ku shokon atë. Edhe për një mem ka një mu shumë. Ajo konë, dhe më thonë, fjallët e para, dhe më thonë, kur të hynë edhe i provon, edhe komplimentet e para ato gjithmonë edhe nuk harohen. Fakt, ato e në motivi, më kujtu, ma një tu ullum tu në për kujtime. Era inspirimi prej ka? Inspirimi prej gjithë ka. Gjithë qka më inspiron.
natyra, njerëzit, ngjyrat, tavolinat, gjithë shka. Filgjoni. Une e di që ne i potrim edhe kemi shumë qka ndoshta për fol bashkë këtu, por unë pata një knatësi shumë të madhe dhe të veçantë për se të pata në student emisionit Një Kafet me Labin, por në anën tjetër e kisha një knatësi që për cilëm, dhe më tonë që kanë qenë bashkë Visuali dhe Meritoni, bashkë me kamermanin që kanë qenë atje në mbrëmjen e parë edhe një farë mënyre sjellën diçka të bukur prej atje. Shumë, tepër, më kam bo muni shumë mirë edhe shumë shlirë gjatë intervistës, edhe i falenderoj shumë që kanë qenë me mu, gjithashtu edhe ty që jam këto sot, edhe definitivisht të ndjenë shumë e mirë. Okej, para se mundana krejt bashkë dhe më tonë edhe për kësaj bisede, unë e di që edhe në anën tjetër kur përfundon edhe gjirimi i videoklipit tjetër i bashkëpunimit e krejt ato, ne do t'i japim këto, do të promovojmë edhe do të sjellem, do të jemi gjatë gjithë kohës në kontakt edhe do t'i informojmë edhe gjithë shikuesit. Kemi edhe pak kohë ta zbulojmë se me kënd do t'jetë edhe bashkëpunimi, po edhe Visuali në anën tjetër edhe unë gjatë gjithë kohës era, please, a ka mundësi se cili që e thët, a ka mundësi ndonjën në refren, ndonjën në skang, vish për fund kështu me përmbyll bisedën. Apo, pret, cilës kanë? Cilës dushte? Ndaq, unë përdu njësit e fundit, ndaq cilë ndush, edhe ne, unë përdu njësit e kena me transmitu qëtash, dhe me tonë, mbas bisedës. Unë përdu njësit e, unë përdu njësit e, unë përdu njësit e, sete njësit e, unë përdu njësit e, au. Bravo, faleminderit, që edhe kameramanat e gjitha. Unë pa tjetër e kom bërgjë kështë, dhe me tonë bërgjë, në atë kuptimin jo bërgjë, po e kom për shkak se ndina, dhe me tonë faktikisht edhe një pjesë, si një pjesë e juja e familjes. Unë e vish përdu për një motiv, për një përkraje, për gjithë shka që ju ka motivu edhe sot ku jeni një mpëq mamës, që ka bo gjithë shka për në arë këtu ku jeni, dhe me tonë. Shumë. Se di që është shtylla kryesore e juja e familjes, ajo e cila ju motivon gjithmonë edhe ju përkra gjithmonë, kështu që i lumë gjithë shka. Zamër, faleminderit shumë, e isha me krejt mirat, takohemi në të ardhmen bashkë në projektet e reja. Okej, unë përdu njësite.